Pas marjes së detyrës si Ministër i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Blendi Gonxha ka filluar tenderimet në një nga ministrit më të fuqishme. Nëse shqiptarët presin shumë nga superministria e krijuar së fundmi me superkompetenca për ministrin Gonxha, çështja e parë dhe më rëndësishme, madje duke u tenderuar me iniciativë dhe firmën e tij, është blerja e 5000 kapsulave kafe së bashku me kapsula qumësh, sheqer, gota dhe lukë plastike me vlerë 1.858.000 lekë. E po kafja duhet shoqëruar edhe me ujë, e domosdo duhet i edhe një tender për këtë qëllim. Me një kosto prej 3.5 milion lek, janë porositur dhe 10.000 shishe qelqi ujë natural në formatin 0.25 litra. Ta quaj modestia po ves, ministri të firmos për procedura prokurimi blerjes të vogla, aq më tepër blerje kafe dhe ujë, nëse shet dokumentacionet e çdo tenderi si blerje vogël dhe aq më pak blerje kafe. Asnjë nuk është firmosur nga vetë ministrat, por kryesisht nga Komisioni i Blerjeve të Vogla, në raste të veçanta sekretari i përgjithshëm. Ministri Gonxha mund të quhet pa frik kampioni i tenderave, nisur nga numri i lartë i tenderave të firmosur prej tij, që nga koha kur drejtonte Drejtorinë e Përgjithshme të Shërbimeve të Transportit Rrugor, ku një nga tenderat me vlerë më të lartë ishte ai i ndërtimit të godinës së re të institucionit me vlerë 8.7 milion euro. Gjatat ka investiguar gjithashtu tenderat e realizuar për aktivitetet retro, ku drekat dhe darkat e organizuara me firmën e tij në hotelet më luksoze të kryeqytetit, krahas faktit të të qenit të shtrenjta, ishin vërtet mbreslënëse.